nga RESPA dhe Signal SD për rritjen e besimit të administratës publike, i cili merret në 27 nëntor në ministerialin që do të mbahet në Shkup. I dyti çmim për Komisionin e Prokurimit Publik pas atij të vitit 2022 për sistemin e ankesave. Thënë ndryshe, ajo që ne kemi konstatuar, kjo është një formë e edukimit të operatorëve dhe autoriteteve kontraktore. Forma tjetër është dhënia e informacioni përmes një buletini mujor të detajuar mbi vendimarrjet interpretative të Komisionit të Prokurimit Publik. Po, pikërisht. Ku jo vetëm paraqesim të dhëna mbi numrin e ankesave, por dhe raste specifike, cili ka qenë qëndrimi i Komisionit të Prokurimit Publik në drejtim të vetë rritjes së kapaciteteve të institucionit të Komisionit të Prokurimit. Nga i pamja nga kjo pulla e vëzhgimit tuaj, shikoni përmirësime në administrimin e proceseve të prokurimeve në nivelin e parë? Ajo që vërem ne është rritja e ndërgjegjësimit dhe përgjegjshmërisë. Pra këtë e ndjejmë edhe në pyetjet e shpeshta që merr Agjencia e Prokurimit Publik, pra nëse komisioni fokusuar ke pjesa e shqyrtimit të ankesave, Agjencia e Prokurimit Publik merr pyetjet e shpeshta në pamjen e asistencës. Ju e dini që ne që prej vitit 2018 bëjmë dhe këtë vlerësimin me iniciativën tonë të çdo procesi prokurimi të shpallur në faqen tonë. Dhe jo vetëm që vërejmë reflektime kritereve që ne ju rekomandojmë të bëjnë ndryshime, po vërejmë shumë edhe institucionit që kërkojnë dhe asistencë me vetë iniciativën e tyre, paraprakisht, para së ta shpallin procedurën e prokurimit, që tregon ndërgjegjësim për të pasur dëshirën të mos gabosh. Po do doja të theksoja gjithashtu që kemi bërë një hap së fundmi, shumë të rëndësishëm, për herë të parë në Shqipëri që me rregullat e prokurimit, miratuar me vendimin e qeverisë, kemi krijuar hapur dritare në një sistemi profesionalizimi në prokurime publike, duke vendosur standardin që kushdo që do punoj në prokurim publike do duhet të kaloj në përmjet një trajnimi tek ASPA dhe do duhet të marrë një certifikat në krye të dy viteve. Ne shpresojmë shumë, kemi nisur bashkëpunim me ASPA-n, kemi hartuar kurrikulat sipas standardit të BE-s në katër nivele dhe shpresojmë shumë që brenda dy vitesh, që do jetë periudha tranzitore, të kemi certifikuar këdo që do doj të punoj në prokurime në administratë publike. Dhe pas dy vitesh, askush që nuk është i certifikuar nuk do mund të punoj dot në prokurime publike. Pra nuk mundet, nuk duhet të ndodhë më që të marrim një nga rruga që për fajtë vetë të mos di se çfarë po bën. Pra po, jo për fajtë vetë ndjes të mos di se çfarë po bën. Dhe kjo është ajo që synojmë tani, e kemi futur rregullat e prokurimit në gusht të këtij viti. Dhe është një sipërmarrje tjetër shumë e rëndësishme që do vendos një gur themeli në sistemin e prokurimit publik që nuk do ndryshojë më. Pra si gjithë gurët e tjerë që kemi vendosur, kjo është guri i radhës që ne kemi sfidë ta vendosim në dy vitet e ardhshme. Dhe për ta mbyllur me pjesën what's next, çfarë është hapi tjetër, sepse një tjetër gjë që ti e the dhe që është realiteti jonë i punës përditshme këtu jashtë vëmendjes së mediave edhe të zhurmës, është që ne gjithmonë jemi përpjekur të shkojmë të shohim më para dhe të ecim më para, dhe në procesin e integrimit gjithmonë kemi thënë dhe faktikisht na shpërblyer kjo, dhe kjo e përgjithshme është një nga shumbujt më domethënës që s'ka problem, ata le të na pengojnë për arsyet e tyre, sepse ne në fund të ditës kemi në dorë vetëm atë që bëjmë vetë. Ajo që ne bëjmë vetë vlerësohet nga Komisioni Evropian që bëjmë vlerësimin teknik, dhe pastaj nëse Komisioni Evropian thot hapjani negociatat Shqipërisë dhe në Këshillin Evropian ku janë 27 shtete që kanë interesat e tyre, që kanë dinamikat e tyre, që kanë situatat e tyre, që kanë zgjedhjet këtu e zgjedhjet atje, ne pengohemi, sepse atyre ju duhet që thonë që nuk u hapim në negociatat me Shqipërinë, se Shqipëria këshu, se Shqiptarët këtu, se Shqiptarët në Hollandë, këshu atje atje. Këtë në nuk e kemi ndorë, por ama, ditën kur ata do thonë okej, hajde ulim tavolin, ne duhet jemi jo duke pritur që të ulemi, që të vazhdojmë të bëjmë punët të të sillemi si një shtet që do të antashsohet, por duhet jemi përpara atyre që ndërkohë i kanë hapur negociatat, dhe faktikisht jemi përpara atyre që i kanë hapur negociatat prej shumë e shumë vitesh në prokurime dhe në disa gjëra të tjera. Dhe në ndërkohë që edhe pse sot ne na thot Sigma, na thot raporti i
Shitë Europianet i etjerë që në prokurime jemi në i nivel shumë të lartë për afrimi me Bashkinë Europian, ne ndërkohë kemi disa kohë që kemi filluar një gjë tjetër. Duam të bëjmë sistemin e parë të prokurimeve me inteligjencë artificiale, jo dhe në rajon, po edhe në Europë. Dhe nga ana tjetër, jemi tani në fazën e zbatimit të fiksimit tim, se ti e di këtë. Fiksimit tim të shumë viteve të katalogut të prokurimeve që të hiki përfundimisht historia që në një shkollë karriget në një klasë janë ndryshe, karriget në klasën tjetër janë ndryshe, sepse kemi bërë dy prokurime në dy kohë të ndryshme, por të ketë një katalog dhe një autoritet prokurimesh të përqendruar, qendror që do të heqë përfundimisht prokurimet nga duart e ministrive. Ministrit nuk do merren me prokurime, entet politikë bërëse nuk do merren me prokurime, entet e shërbimit nuk do merren me prokurime, por prokurimet do t'i bëj kjo agjenci. Tani me dy fjalë për standin ku jemi me këto dy. Po, e kemi filluar punën dhe operatori qendror Blerës, që quhet tashmë është organi qendror që zhvillon procedurat e prokurimit në emër dhe për llogari të institucionit kryesore të ekzekutivit, ka filluar një punë që për hir të së vërtetës duket në nivele shumë të mira, për te pritshmërive tona për një periudhë kaq afatshkurtër, po e përforcojmë me idenë që në kuadër të profesionalizimit dhe asaj që un thash më përpara. Dy janë rrugët kryesore, korsit kryesore. Një, forcojmë organin qendror Blerës dhe në institucionet minimalisht të ekzekutivit nuk ka nevojë për stafe që merren dhe njohin procesin, pasi kemi këtë organin ku kemi përqendruar gjithë know-how. Pra,